Na jena diaspor, na jena fol shit show. Na jena diaspor, na jena fol shit show. Fol. Na jena fol shit show. Na jena fol shit show. Na jena fol shit show. Full ship show. Ei, pa, e. 1, 2, 3. Moj Kosovo djet lirie, to pushtrie ni bajrak. U çekëjat paska hije, për atë dhe po derdhe gjak. Po luftojn djem të Kosovës, prej drenicën Maljakovës. Po luftojn djem të Kosovës, prej drenicën Maljakovës. Se këtu jom dhe mbaba dhem, për Kosovë jap shpirtin tëm. Se këtu jom dhe mbaba dhem, për Shqipri jap shpirtin tëm. Për Kosovo, për Shqipri jo, për Shqiptari jap shpirtin tëm. Qka ndodhi? Mi mrama? Jena të gjiru në fakt, po... Gjirime jena, pëse? Hajde, lirisht. Niva do muzika të sane, nuk e dita po hyna. Nena, si a e mirë? Si e, a e mirë? Si e? Po? Falina jena orë për i konsiergjit, edhe kena mi regullu do mure, do gjona këtu do dyrë, po... S'po kuptoj, e shtunde sot, nuk e dita që jeni në gjerime. A jeni drejt për drejt të apo? Jo, nuk jena, jo, jemi në gjerime, po e... Ah, okej, okay, bro. Mujna me ndalu, jemi në gjerime, realisht. Po ndalojmë pa kamerat, ta dim se qka qyshtek. Do më thonë, keni arë me regullu diçka. Po, se... normalisht kena posë një ditë ma herët, po sot e shtunde dhe kena orë sot mi kry. Po, është të vërtet, se mu më ka thirë dhe i fërpaltu, mu më ka thirë dhe mu në telefon një ditë për me ndrejt qëto gjona. Për sot, po, jo për sot, për sot i kam tërgu jo, sot na kena orë, se për sot sugon heq. A mojnë kam thonë ati po... djali që më ka thirë, që sot një në gjirime. Sneve s'na ka njoftu heq, po jam me ekipën e dhe... A kemi ndrejt qëtia? Po, one, po e kam edhe ekipën jashtë, po edhe one jam, dhe më thonë që punaj. Qishune, ti punën që si punç? Po. Qa punç bën? Bojna renovime, gjona, konstruksion, metalik, gjitha. Punën bashtel? Po, bashtel. E shqiptare? Shqiptare. Si gjemin? Nena. E, shqiptare edhe punën bashtel? Exakt. I bën qëto lymje sene që kënimi po? Dhe më thonë ki që ka ko nevoj këtu, na i qësh, na i sen, na i derë, na i dritare, gjithë ka që ka nevoj, na i regulojnë. Interesant, ashtë interesant. Jo, interesant, shumë interesant, po mjenë, ti bënë e mirë që në ndërpreve emisionin e herë, mas pori, së po më dhejmë të heq, po më duket për e me interesant kjo pjesë, u s'kom pas, s'kom një jetën time, a keni ja. Po në një një herë? Jo, asëm, do më thonë. Unë s'kom pas, s'kom një gju një herë një jetën time, një vajzë shqiptare, ka që bukuroshe, po e bëjmë i kompliment, mas janë dalë me kamerat, kamerat e fikta jonë, ka që kingje, ka që bukuroshe, gratës në një të shpia, më rashas mua s'ki, pasha zodin. Fajm dirit shumë, unë e ka disa vjetë që punë e kitë punë, do më thonë tash jam veç kryepuntore një kompanije, edhe Posh, zodin atë më si të nabun e kamerit më sheft. A je për një me shqiptare që... Sko të bëj me kamerit më sheft, absolut, është shumë e vërtet, edhe unë një morë me kry pun. Ta shra para emisionit, ta mas emisionit, aty jo, jo, të shmerën vesh para me juve. Para emisionit se të mja fut në gjyra atje, fuga, sa e në qapan, fuga, në lymje, që kime po. Krejt, kami, do me thonë një murë, kena me regullu komplet me knaf me gjona që është të dëmtune, edhe do dyrë kur të mshelen, të qelen që po bojmë pak zhurëm edhe ato kena me ndru. Kështu që onës nuk përdi ku në juve që shë keni jo të rezervu me kohen. Jo, ti orarin e punët që shë ki. Orarin, asot s'kena orar heq, po jena dollë në vikend pak e kena lonë sot me krytë shtu në kështu që për që ata po thamë qysh mujna më koordinu me juve, abden. Na duhet me marru emision, jo pa marru emisionin së mujna marrë, s'kon logik kjo pjesë. Jena kon të knu pares. Unë ju niva të knu, nuk dita që auto bo, po thash, na shtë janë të bua i gore, si janë të knu e, se kuptoma. Në emisionin e nisim, përgje, o na falë, duna, ofendim ka që i bukur. Jo, s'ka lidhje. Më fali, nuk e thash mënyrë, ofendu se tani. Në shqiptar të përmet një vdut të ofendur. Po, knoj edhe vetë, për qatë arsye, ma din mu dok pak se... Knoj edhe vetë? Knoj ka pak. I këngëtare? Po. Ta sha je molere, a ba ushtë të vista këngëtare? Ta na ka pak, ka të mujna, all inclusive. Edhe këngëtare je? Po, po. E qa kënën, Selman Kadrina?
Jo Selman Kadrin, po me Çiftelia, Knojna me Defa, bojna rap, trap, drill, që se fare elemente. Rap, trap, drill. Po po, këtë Meksi. Me Çiftelia. Hey, një sekundë. U knaqem sonde, pa Shanonën nuk knaqem. Po pak, jo, mos ul, mos ul, ja, prit një sekundë, lutem, ose un po ulna pak para se të jesh këtu për punë. Ne po e mbarojmë misionin. Nena, po? Po. E mbarojmë misionin, se e kemi një mysafir shumë interesant. A kishe mujt me na vonë këtë ekskluzivitet neve të nxjerrim një bukuroshe, një kinge shqiptare, në qovë se e bën kamera, fokus, regjia, ja tashin këto momente, shikoj e pak se qysh po, është vesh. A i në live-a, jo, në kamera? Live. Jo, nuk i në live-a kamera, veç po i thëmë me post për veti, na, për ditë linje të unë. Okay. Me au qu grave të unë gëshen dhërat, me au qu mi u thonë grave qëre, qysh du të me mojt burin. Ta shi, po ma mërë menja krejtë burat, demelat, a i beqara martume? Unë jam beqare, po i sholla dhe në kismet. Zëtë po atë dalë kismet dhe bura dhe mejla, a këtë dhe mejlat kanë mi u gjujtë. Ela i sholla jësë. Që ata që s'punojnë kanë mi u gjujtë kësa e thonë gru punëtore, kjo në aman. Dhe jo vesh punëtore, dinë edhe me knu, me repovat, me qështëri. Zbesej që të me kënë, ja, nuk besej. Po, dhe mi që të në gjohë, shto na i. Ja, zbesej që të me kënë. Ka thonë që nas po dinë me knu, ja, një sekund, ofendimi ke shumë i bukur. Që s'dim me knu, ne e pranojmë edhe. Njëri dhe kur të ofendon, do të më ofendu në mënyrë bukur, bile me ditë që shpëvan ofendimi, po nuk e thash në atë mënyrë mi ofendu. Ti qash mirë kjo ofendu, sa e kemi më ngjyrë, bravo të kushtë. A mo nësimi këngëtarë, Lena, nuk kemi këngëtarë. Lena Pashami. Pashami. Me Shlem. Me Shlem. Po. Ok, shumë interesant. Nëse jena këngëtarën, Lena, ne jemi dy moderatorë që... E dojmë muziken. E dojmë muziken, realisht ne kënojmë, ti e kënojmë, po kënojmë rap. E rap, ne kënojmë rap e Shkoqin, Pashanonin, edhe shumë të tjera që s'kena pak me folësin e vendet tona. A dhe apo vini në studio. Se? Po këqyrum, ku është që është tek, po kënojnë ma fart. A kënojnë dhe tja? Po kënojnë ka pak. Po kisha pas shef njerë me ndëgjumë. Hajtë, hajtë apo imi konkurencë kush po kënojnë, ti më mirë apo më rarëshi apo... Po më rarë, dënë imi anise e anise. Hajtë... Dashnë si jam në Bitisi. Ladies first, të shqiptarët e këna pas, jësë buën gratë për pora, respektin maksimum. Ani vishë masa nejna i nejse, shu bitën, pro, shu ki. A kine i bit një alëshu? Hajtë jërë? A kine nejsan, dashëm. Hajtë të këshyrim? Një bit që të dush, a një bit, kaj problem jona? Në bol nejt, ashtë ashtë, bolë bolë. Hajtë, të shu të bëjmë i këmë, marja, shkena me provu. Hajtë. Kushtë po kë Vetëm një sekond, të lutna se na duri interesant shkëpijës. Halë jëmë kryen veti, për mu halë s'kalim breti, sa vetëm besi ke preti, Për mu qohet koma i vjetri Fuck you që bëni intriga si shtriga Qa menove se jeni bandida so figa Ki stilin ta shkili me patika Ladika koha ja me kushton ju bëni replika Knena nena ka tjera role Ta poj zamrën ty me stenda po fole Kom po do me du t'jom rrit me pistole Respekti nuk e blen, fitoe Sa hani, hani kaviar Dhej sa unë jom të qillit me një jaguar Pini janore dhe me një janar Onë jo nuk ndroj viton ati marë Folkuna po do mi dhën kshila ti Dej se jam të këshyru në me bleni vila dy E di se m'kopjan po s'jena barazi Halo ti mësën jeta so bardhe zil Ndoj fjoll dhe mija nuk ta qep keq Ko nevoj për terapi qa të jom bek Se vlerat e vërdita su një blin me lek Jeni bukit nishana për internet I bona tona vet cila i ka bo Tone dina në qytet tirin pika do Redhi e mi gjon një kom pika do Dhe të hëri dëshmon që do të vizatën Ndale, ndale, bravi të arë trokitje, ebne Jepni të arë trokitje, e Në aftofi, nena, nena në aftofi, zonde, bravo Marasha, këna këtë mi dalë këmë nëzë ajo E hupem Ajde big up, kjo është nena, zonde është mësavire special për folë shqipëshohën Ajde big up, bide Jonas Fër Nena! Nena, mirë se erdhën Folship Show. Mirë si u gjeta, faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe për aktrimin e bukur që bërë, në aftofë edhe në aktrim, edhe në këndim, edhe në lyri, edhe në bashtel në aftofë, edhe në gjitha gjërat sotë, dhe realisht më pëlqeu, po të thëmë me sinceritetin më të madhë që ke respektet e mija deri në qilë për një arsye.
Nuk jam mësuar dhe s'kam parë kur një jetën time një vajzë kaq bukur, vërtet po ta them me sinqeritet, që unë kam përcjellur Instagramin, TikTokun tënd dhe i nxjerrë i bën publike të gjitha videot e saj pa patur asnjë kompleks, duke punuar në baushtell, duke lyer, duke prerë me fresibël, duke punuar me burmashin dhe të gjitha me rallë, nëse mundesh më lësh pak nëse është dikush aty. Një sekond, ja. Ja, sekond, ku është nena tash në këto momente, duke punuar në baushtell një vajzë shqiptare, kaq e bukur, yll fare, do ta shikoni pas pak, ne zgjodhëm këtë mënyrë për ta prezantuar sot në Folkship Show, nuk e zgjodhëm si herat e tjera për ta ftuar direkt, por e bëm një lloj prezantimi artistik duke aktruar së bashku me nenën. Por fakti që këto video i nxjerr pa komplekse, pa probleme, unë nuk i kam parë dhe nuk jam i mësuar t'i shohin pak dhe të shqiptare dhe të vajzat shqiptare. Kompliment edhe i herë. Faleminderit shumë. Respekte. Tashi, nena, unë kam dëshirë me t'i bëj disa pyetje bashkë me kolegët këtu. Patjetër. Mirë por, me qenë se je sot special në Folkship Show, ta kemi kushtuar këtë emision, ne do fluturojmë pak për Prishtinë, por përpara se të fluturojmë për Prishtinë përsëri, se kemi një reportaj, na duhet të falenderojmë sponsorët tanë, duhet jesh me neve, bashkëdimisht, t'ju them edhe shikuesve tanë, që po të nxjerrim këtë punën e nenes direkt në transmitim tashi, punët që i bon në ndërtim në Zvicër pa komplekse, ndërko nena shkon dhe ndrohet, heq shlemin dhe rrobat e punës dhe vjen si një bukuroshe shqiptare nga ato që jemi mësuar t'i shofim vetëm vikendeve. Kështu që, nena në transmitim me punët e saj fantastike. Nena, e kreve? A, po, po, më qëjde, më marat, no? Ma që të gjatë qenë të mështu? Sa në të shkaj të më përre shqipët? El, të tjera, të gjaj të njërë në Tak, tak, tak.
shpirtis ma të dëmue. E tashi, ne ishte Nena me video të saj që i ka bërë vetë publike. Ne vazhdojmë me sponsorët tanë për t'i falënderuar deri sa të na vi Nena për sëri. Nena duke ndëruar me ardhur në studio si një kinge. Ta shofim do njofim apo jo. Por, vazhdojmë marash me sponsorët tonë. Helena, vazhdojmë me sponsorët tanë. Falim dhe që më kompleksi Anesi. Der Baukompleks Anesi befindet sich im Schönendorf Makresh in der Gemeinde Artana bei Gjilan auf über 1000 Meter über Meer. Die insgesamt 50 Häuser mit modernster Infrastruktur bieten den Bewohnern wunderschöne Natur. Falem deret shumë kompleksi Anesi. Mund ta bleni dhe do ta bleni dhe bëni pjesë e kompleksit më të mirë në fshatin më turistik në Makresh, në Gjilan. Kështu që, ja ku e keni edhe spotin që e nxjerr Kifa anashmeje, këto janë villat me pishina, pa pishina. Në fund të këti spoti mund t'i merni edhe kontaktet për të biseduar me stafin e shitjeve për villat me 7 etari tok me pishina pa pishina. Falinderit shumë Kompleks Anesi, falinderit shumë Valon Ramushi. Ja ku jeni. Falinderit shumë Berisha Group Park Residence. Das renommierte Bauunternehmen Berisha Group hat sich auf Wohnanlagen mit ausgiebigen Grünflächen spezialisiert. Sie bieten ein ideales Gleichgewicht zwischen modernem Wohnen in der Stadt und in der Natur. Falinderit shumë Berisha Group. Falinderit shumë Naim Berisha për investimin e mirë, standardet e larta, kompleksin Park Residence në Prishtinën e Re, ku keni mundësin të gjithë shqiptarë të anëmban diasporës, vendindjes gjithë andaj që shikoni këtë emision, apo reklamat e tjera të Berisha Group të bëni pjesë e qytetit më të bukur. Ja, po ndërton Berisha Group një qytet të tërë për të blerë apartamente, penthouse, vila, dyqane, dyqane në fakt më falë, garaj dhe objektet e ndryshme për tregti dhe për banim. Falim dhe shumë Berisha Group, ja ku i keni kontaktet e Berisha Group full në ekran për t'i marrë dhe për të bërë pjesë e qytetit. Faleminderit shumë Ozone Hair Clinic, die Experten für Haartransplantationen in Pristina und in Shkup. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Ozone Hair Clinic që jemi full shqipshon, ja ku e keni vizit kartën dhe për t'i mbjellur floket në Ozone Hair Clinic për të bërë të bukur sikur është bërë Altini, ja. Çështë më bëhë sikur Altini, vetëm në Ozone Hair Clinic mund të shkoni për të bëhë. Vetëm të Ozone Hair Clinic, pa efekte anësore, pa dhimbje, me mjeket më të mirë që i ka Stambolli, pa shanonën tem, ta shfil këna me i futë e qaj mas flokve. Faleminderit shumë, full ekran e ke, Ozone Hair Clinic, big up! Faleminderit shumë Extra T 444 edhe Don't Soup Soup Jelly findet man in den meisten großen Schweizer Einkaufszentren wie Coop, Migro, Spar und auch in den kleineren Ethnomärkten. Vielen Dank. Faleminderit. Elena, kjo është reklam për ty. Bëje ti këtë reklam për çajin e për supën. Unë të them të drejtën e kam bledë, më thanë, Extra Tea e kam provu edhe më pëlqenja zakonisht shumë. Kështu që ja u sugjeroj gjatë krejt dimrit. Edhe unë e kam bler Don Supën. Extra Tea 444. Absolutisht. Extra Tea 444, falenderit shumë. Edhe Don Sup, sup gjeli, pa u ndyrshtes, pa vaj palme. Edhe këtë e kam provuar dhe unë e konsumoj vazhdimisht në shpi. Është shumë mirë. Mira, po. Big up! Po, më falë, marash, tja bajbe, e kom një luët që këtemin, e kom një djallë në Prishtinë, ndërkohë që po flasë, Kifa ma nxjerr full ekran foto, në mos më nxjerr mu Kifë, se s'po du me e po mo vetën në ekran për një qast, ma nxjerr fotografinë e ti, është një shoku im, i marrë kërët me qëra. Unë ja paguin, fakt. Po është ashtë djallë i mirë, sa i kam thonë du me ta bëj reklam. Edhe thashtë tja nxjerri në ekran, që të regoj shqiptarve diasporës se kuj markeret me qera, e ka emrin Cosmo Renta Car Kosova, kështu që ky full ekran, mos ma hek Kif, halo këtë fotografi, deri sa ta marrë mirë numër njerëzit, në këtë numër telefoni mund ta merë një del Nazmiu, Nazmi Loçka, edhe ja u bjen keret, edhe i ka shumë të mira, në gjenit mirë, teknike, dhe i merë një keret tueja me qera të ky shoku jem, edhe i ka të lira dhe të mira, pa shabesën, bol djali mirë është. Veç që është djali mirë, ja këmbo këtë reklam, edhe i koftë halal. Më po që ki, Nazmi, edhe shoku jo të më po që ka, po ja këmë harru emin ati. E përshëndesim. Falim dirit. Ftojmë të gjithë ata që kanë dëshirë më ardhë në Fallship Show, me në shkru një email në email adresin fallshipshow@gmail.com ose me në thirë në numërin telefonit që del në ekran, po ashtu edhe të gjithë bizneset që dojnë të reklamohen në këtë emision, mujnë me në kontaktu në këtë email adres edhe në këtë numër të telefonit. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Tashi, kam fluturu për sëri për Prishtinë. Në Prishtinë? Po, po pata dëshirë më ardhë dhe nejna këtu,
Në fakt, për me e pa projektin, me e pa ndërtimin, me navon një opinion fajn si një... Si ishte kjo, tha jam kryesoj një grup të punës. Një kompani, po. Një kompani, pra. Si shefe. Po, një shefe, një kompani e këtu në Zvicër të bashkëtelës ndërtimit. Ishte shumë interesant me pas edhe nenën këtu tashi për me na tregu për këtë projekt të vilave në Makresh, edhe me na dhan edhe kjo opinionin e saj, sepse standardi i vilave në Makresh të ndërtuara nga Valon Ramushi është standard edhe projekti i Zvicrës, pra me gjitha standardet e Zvicrës. Është realisht shumë e mirë. Por ndërkohë që ne po e japim transmetim, nena vjen edhe shikojmë së bashku. Valon Ramushi na prit se po vi për Gjilan në fshatin turistik dhe për ta prezantuar. Hajde nena këtu. Opa! Prit Valon, Valon prit një sekond. Ta shikojmë pak me shefen e sepse Nena, m'fal, se ishim të dorës me shkuden në Kosovë tashi. Po. Se di, e njef fshatin Makresh ajo? Makresh nuk e njef. Nuk e njef. A është në Gjilan një fshat turistik dhe i shoki jemi, Valon Ramushi ka ndërtu një fshat, dhe tashi janë 38 vilat të përfundume, me okay. Pishina, pa pishina, nena, po ti si një për kryetare e grupit punës tu, si ishte puna që bën? Konstruksion metalik edhe renovim. Po, ta që du me madhon ti një opinion tondin për punën standardin e Zvicrës, sepse realisht është standard Zvicrës e ka sillë Valonin në këtë kompleks. Ne pelqojmë këtë reportaj, ta shikojmë bashk okay. E ma vun, na ebë një mendim për ta, okej? Okay? Pa tjetër. Valon, na pritë se erdha vla.